Përmbledhje mbledhje dobish me historisë e profetit Muhammed a.s. edhe virtytet e ti, për këthyre në gjuhën Shqipe. Shkroj i varfri për faljen e zotit të ti, Hithem bin Muhammed Serhan. Tema e parë, para profetsis, lindje e ti. A i e.s. u lindë në mekë në vitin e njëjarjes e elefantit, ditë në hënë të muajt e rabju e lewelë, 53 vite para migrimit i gjretit që përbutët me vitin 571 si pas kalendarit djelor. Në e elefantit, ishte një para përgatit tje që e bëri Allah i lartësuar për ardhin e profetit të ti, a.s. dhe shtëpin e ti. Baba i ti Baba i ti është Abdullah bin Abdun Muttalib i cili vdish kur i dërguar i Allah o të a.s. ishte në barkun e nënësë vetë, a.s. u lindë dhe u rritje tim. Nëna e ti, Amine bintu web, prefisit zura, a jo vdish kër i dërguar i Allahut të a.s. si kishë mbushur 7 vjeq. Kujdes të ti, pas dhe kjesë në nësë ti, pra të kujdes gjyshi ti, Abdul Mutalibi, e cili vdish kër i dërguar i Allahut, të pashe që vmi të, ishtë rreth 8 vjeq. Pas ta e mori në kujdes të arri gjëgja e ti, e but talibi, e të cilit, është Abdul Menaf. Gjithën se të ti, Thuejbe, Robresha e Ebu Lehebit, e cila i dha gjithë profetit disa ditë. bashkë me të ajo i ka dhenë qumësht edhe Ebu Seleme el Mahuzumimit, radiallahu anhu nga qumësht i birë të saj me sruit. Pashtu pa ajo i ka dhenë gjithë gjëgjajt të ti, Hamza bin Abdul Muttalib, radiallahu anhu. Halime e Saadije A ka dhenë gjithë profetit Ale Selam nga qumështi idealit të saj Abdullah, vëlaj i unese dhe gjudhame e cila ndryshe quet e shejma. Të gjithë ta ishin fëmijet e El Harith bin Abdulza bin Rifa e Said. Bashë me profetin A.S. ka pyrë gjitë e halimje, djali gjëgjajtë të ti e busufjan bil El Harith bin Abdul Muttalib, radi Allah wa Gratë që rritë në të A.S. Në najti, amine. Thuhejbja, rëbëresha e Ebu Lehebit dhe halime, bintu e Saadie sa adije. E shejma E shejma bintu halime e sa adije dhe mon të redi nga gjiri. Ajo erdi me delegacionin e huazinit të këprofeti a.s. i cili shtroj robën e ti në formë respekti në më që ajo të uli ashtu si që takon. Umu e men Umu e berake el habeshira di Allahuana Ajo ishte një rëbëresh që aja lejselam, e kishtë atë të rëshigimi nga bëba i ti, a jo ka qenë kujdestarja ti. Profeti a.s. e martoj e të me njëriun e dashur të ai, Zeid bin Harithe, radiallahu anhu. Nga kjo martes, u lindë Usama i bën Zeid, radiallahu anhu. është kjo grua që kure bubekri dhe umeri, radiallahu anhu, shkuan të kajo pas dhekis e profetit a.s. e gjithë në duke qarë. Ata i thanë, përse po qanë? Ajo që gjende të ka lau është me mirë për të dërguarin e ti, a.s. Ajo tha, unë e di se ajo që gjende të ka lau është me mirë për të dërguarin e ti, dhe se i dërguari Allah, a.s. ka shkuar atje ku është më mirë se sa ka qenë, Por se unë po qaj sepse unë dërpre shpallin nga qjeli. E bubekri dhe unë meri, u prekën nga fjalet e saj dhe filluan të qanin bashkë me tërë, a.s. Allah, a.s. Puna e ti, Aja lejselam ka qenë ruajtës, bari delesh, Kjo pun ka qenë shkak për durimin edhe mëshirin e ti me të doptit edhe kujdesin dhe tyre. E jale i selam ka thënë, Allah unë nuk ka dërguar në një profet vetëm sa i ka i qenë bari delesh. Sa abë t'i thënë, edhe ti? Tha, po, unë kam rojë delet për një shumë të caktuar të holash për banorët e mekës. Trektia dhe martesa e ti. Por profet e jale i silam 25 vjeqë, unë isë për në shamë për trekti arriti deri në vendin e quaj tërbusre dhe pas taj u këthyje. Pas këthimit a ju martua ma Hatige bintu Huelit radiallahu anha. Ajo është e para me cilin a i a.s. u martua. Rindërtimi i qabes Kur profeti a.s. arriti moshën 30 djeqare, muret i qabes ishin ndopsuar. Prandaj ndaj kure vendosin që ta rindërtonin atë, dhe se cili fis mori një pjesë të caktuar për rindërtim. Kur ndërtimi arriti të këpjesa e gurit të zi, Ata kur ishte të ranë në kundërshtim me zveti se kush e meriton të ta vendoste gurin e zinë në vendin e ti. Ata që ndruan në këti gjëndje 4 dhe në 5 net. Pastaj, u da se i pari që do të hynë në derë në gjamis, a i do të meret si gjykues me styre. I pari që hyri ishte profeti Aleselam, a i gjykoj me styre duke i urdhuruar që gurin e zi ta vendosin bë një robë dhe se cili fis të kapta një cep të saj të robës pra rritën në vendin ku do të vendose i gurizi, profeti Ali e mori me duart e ti e të dhe vuri në vendin e ti. Veqimi i Ali Selam A ishi a radi Allahu anha ka thënë, të dërguarit Allahu të allaut, ju bëj dashur veqimi nga të tjeret. A i veqoje dhe që ndronëte në shpelën hira, ku a të Allahu për disa net me radh. A i Ali Selam një uren të jashtë mas i idhut dhe fenë popullit e ti. A i sa nuk ishte i gjemë të uryrë të ka i, se sa ato.